Po, kur jemi te faktorët e shumë që mund të ndikojnë që një gjeneratë e fëmijëve të jetë dhe të kemi më shumë raste të dhunës dhe të kemi probleme dhe më shumë të shfaqura edhe në shkolla, sepse edhe problemet e leta konsiderohen pjesë e problemeve të dhunës dhe ato mund të rriten me kalimin e muajve dhe viteve. Kur jemi te faktorë, do doja të ndalesha te disa faktorë që nashta janë më të shpesht në vendin tonë, edhe nga informacionet nga klientët të cilët ki, por edhe nga informacionet profesionale. Shtimi i numrit të madh të divorceve, rrjetet sociale dhe informacionet e tepërta të panevojshme për moshën që kanë. Janë tri prej faktoreve të cilat edhe i shohim, të cilat besoj që mund ndikojnë që një gjenerat që ne i porrisim mund të jetë edhe më e lartë në raste të tilla. Saktë, Sara. Do më thënë, këtë e thash, edhe po e potencoj prap, nuk vjen brenda një akti tillë i dhunës, prej një gjëje shumë jo të rëndësishme ose jo relevante. Jo i pa akumuluar. Sepse gjithmonë, ose në medijën e shkruar, po edhe në televizione, në radio, gjithkon, thuhet ka qenë motiv banal. Dëgjo, motivet mund të jenë më banalet, por nuk e justifikojnë, do të thënë, ngjarjen. Ideja e komplet problemit në fjalë është që nuk është diagnostifikuar paraprakisht. Familia është celula bazë e cila duhet me i adresu qëto probleme. Se shumë bukur e the, prakë sisteme klinike për shembull i adresohet prindit që thotë në shtëpi është jashtë zakonisht i heshtur, edhe fëmijë i mbar po çën në shkollë nuk po lë vend për shembull. Kjo nuk është e vërtetë. I bie që në ambientin familjar ka disipline, ka forma të disiplinës ose disiplinim përmes dhunës. Dhe për këtë arsye fëmia këtu e ka ambientin që nuk shpërfaq, se nuk mundet një fëmijë për shembull, mi godit krejt fëmijët në shkollë, e vllaun edhe motrën mos me trajtu mirë, ose mos me i trajtu mirë, që thatë ju. Që i bie që në të gjitha format na qalojmë, ose na pëlqen, që prapo më vje kesh me thonë se nuk duhet me të pëlqyri gjetil, ose që na vje më letë, edhe po du me besu të kjo e dyta, dhe është më letë për shëmbull me drejtu gishtin ka shkolla, ose ka ambienti i kopshtit, ose nga ambienti i qëndrimit ditore tjera, sa me drejtu gishtin nga vetja. Sepse prindrimi nuk ka detyrë ma qështirë. Absolutisht. Edhe nuk ka detyrë ma konsumuse. Qëfar do pune tjetër njetë që bënë, nuk të konsumon se sa puna e prindit. Pse? Sepse i bie që ti ke përgjithsi të dyfesht, për atë që thua dhe për atë që bën. Në punë, për shembull, ke përgjithsi për atë që bën, sepse shërbimi yt, ndërsa në prindrim ke këto të dyja bashkë, që në një farë mënyre, në qoftë se nuk janë në kongruencë me njëra tjetërën, din të japin probleme të jashtëzakonshme. Për shembull, që e theket ju, edhe divorci nuk vije nga një problem i vetëm në familje, edhe dhuna në mes bashkëmoshatarëve nuk vije, për shembull, vetëm nga një formë e të bullizuarit, edhe për shembull këto rrahjet e goditjet në klasa, dhuna, e tjera nuk vije, për shembull, vetëm se një fëmijë në klasë është problematik.